si komun si që qështjet në tabelin 3.2 të investimet kapitale, janë disa institucione dhe zera bugjetor, Ministria Punës dhe Mirëqenies Sociale që figuran atje, Fondi Sigurimi Shëndetësore, Akademia Shkenca, Organi Shqyrtusi Prokurimit, Autoritetik, Kosovari Konkurencia, që kanë zera mjetët financiare. Shka janë këtu, janë disa pëtyne, Akademia Drejtësis, Aviacioni Civil, Komisioni Pavarën, në bëkëqyrë Shërbimi Civil. Pra, si e komentoni tabelën 3.2 të investimet kapitale? Pse janë këta zera bugjetor dhe ka zera bugjet? Hajde të flasim për pjesën e mjetët, dhe investimet kapitale. 93% e investimet kapitale që pumburë atje the, a janë bardje e projektet ma vjetra dhe parimisht e investimet kapitale ke vetëm 8% investime të reja, planifikim të ri. 8%, 93% të investimeve kapitale janë projektet paralizuar dhe të bartura. Pra, që ka pëndohë me bugjetin? Me investimet kapitale që po bartën nga vitin vet dhe shkalla arritjes tyre në këtë rast është 8%. Sot para vetit kemi ligjin për bugjet, që mund them që është ligji më rëndësit veçanë, sepse këtu shihet edhe zhvillimi ekonomik, edhe mirëqenia qytetarëve, edhe ajo që pagat që i përfshin, dhe mund them që nga ky buxhet sa kom mundur për ta kuptuar, është përsëritje e buxheteve tjera dhe vite para prake. Kur e tham ministër, më besoni që e kom kjarë që jeni në karit që s'po munimi mbrojt as digasteret, as ministrit dhe ju mund të planifikoni shkelqyshëm. Por, une e shof sa ka qenë produktiv dhe ajo para publike sa ju ka shërby qytetarëve. Nëse shohmi në vitet ndë jem, kjo qeveri dhe digasteret për kace. Gjitha ministrit, mund thëm që janë ministrit që kanë shpenzuar mës pakti investime kapitale. Vëtëm pe marë këtë vit, deri në shtator, në investime kapitale, keni shpenzuar 90%. Edhe 3 muaj kanë merë. Dhe, nëse e marmi vitin para prak, sa keni shpenzuar bugjetin? Dhe tani për ju pysë e thatë që nuk bartën mjetë. Ne kuptojmë shumë drejtë se si bartën projektet prej vitit në vit. Dhe nëse dikush mund mbahet men për bartjet projektet, amon gjitha, është kjo qeveri. Jon digasteret juja që më besoni, nuk isha qef me konë lëkurën tonë për marë këtu dhe mi mbrojt ata që s'kan pënu fare. Mere pe e marë në arsim. Më fala, nuk janë bartjet në 4 vjetë shkun, 160 qerdhe, sa i keni ndërtu dhe sa po bartën. Mirëqenje sociale që ju kemi dorë trokit, kom thonë këta po dojnë me bo mrekullin e botës, 4.000 shtepi për martuare, qiftet të martuare. Sa i keni shpenzuaj, keni bartë mjetët ajo, sa shtepi keni ndërtu, më thuj para qytetarve sëpë. Është viti 4 fiskal, që pe përfundoni mandatin, sa ju lutën? Qëfar vështërsi e keni në uren për gjelan që është 36 metrë? Hajtë, më thuj, qëfar vështërsi e ka aty? Pse nuk është këj 36 metrë, bre? Para me ndo me konë 5.6 km, 100 metra lartësia. Qa kishë i bon? Edhe më tregoj, që qytetarve, nuk jeti fajtor, prapë po e thamë se jonë ministrat përkacë.
Po mëse po thunë që kemi punu për 4 vite, më thuj sa metra asfalt i keni shtruar për këto 4 vite. Pra unë e konsideroj si buxhet tranzitor deri në qeverinë e ardhshme. Po të përmendë disa që janë trumbetuar më të madhe, po s'ka fillu fare, fondi sovran, të zanë, banka zhvillimore, ose vetingu, ose fondi për sigurime shëndetësore, plot e plot premtime tjera. Edhe mund të shkoj se cilin, në se cilin fush, nëse keni gatishmëri dhe disponim me ndëgju, po nuk po hyjë në detaje. Po jap disa vlerësime të krejtë përgjithshme. Unë besoj, unë jam këtë komision edhe besoj që kam qenë ndër deputet që i kam përcjell nga afër punin e juaj, buxhetit, të ministra këtje, për në veçantë të buxhetit, vlerësimi im është që keni abuzume drejtet e juaja ligjore në menaxhimin e parasë publike dhe buxhetit të shtetit. Ja disa shembuj të zanë. Për 2 vite me radhë është vonu alokimi fondove në për komuna. Mos realizimi me kohë i plot projekte në për komuna është edhe për fajin juaj. Atër, a mundu me hedhë në votim këtë rekomandim, se pastaj diskutimet i vazhdojmë në seancë. Pra që të miratot në pare projekt ligj nr. 08L332 mbi ndarjet buxhetore për buxhetin Republikës së Kosovës për vitin 2025. Kush është për? Qëtore. Kush është kundër? A ka abstenime? Unë mendoj që ky komision pas gjitha dy një diskutimeve me vende pa vende, me zati rekomandoj sa ose që të miratot në parim. Edhe pas e diskutimet për këtë dhe shqytimet dhe të vazhdojnë pas miratimit të parim nga seonsa.